për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Speci djegës, si ta përdorni për shëndetin e zemrës. Speci i kuqit djegës është përdorur prej mira vitesh kundër disa problemeve shëndetësore. Këtu përfshihet urthi, klapia, sëmundjet e stomakut, temperatura, problemet me tretjen, fytin, shregullimet hormonale, të vjellat dhe bajamet. Speci djegës dhe shëndeti i zemrës. Speci djegës është tejet mirëbërës edhe për shëndetin e zemrës. Konsumi i tij ka ndikim të menjëhershëm në sistemin e qarkullimit të gjakut, enat të gjakut, arteriet dhe tensionin e gjakut. Pjesa më e madhe e vlerave në fjalë i atribuohet kapsaicinës, një substancë që shkakton aspektin djegës të specit. Kapsaicina ka një reputacion të shkëlqyer kundër dhimbjeve, madje përdoret nga industria farmaceutike për kremra dhe tretësira kundër artritit. Sa i përket shëndetit të zemrës, disa studime kanë sugjeruar se konsumi i rregullt i specit të kuq djegës ul tensionin e gjakut, kolesterolin dhe pengon trombozën. Këto probleme mund të shkaktojnë atak në zemër. Vlerat e tjera të speci djegës. Speci djegës është një burim i shkëlqyer i karotenoideve, antioksidantëve të fuqishëm që parandalojnë dëmtimet e shkaktuara nga radikalet e lira. Speci i kuq djegës përmban edhe sasi të larta të vitaminës A. Dy lugë gjelle me speci të kuq djegës në variantin pupur ofrojnë 47% të dozës së nevojshme ditore të vitaminës A. Përveç saj, specat e kuq djegës janë një burim shumë i mirë i vitaminës E, C, B6, K, manganit dhe fibrës dietike. Si ta përdorni specin e kuq djegës? Speci i kuq djegës mund të përdoret i thatë ose i freskët. Ai mund të përdoret në salca të ndryshme, gatime me mish, supa dhe fasule. Niveli i nxehtësisë së specit mund të minimizohet duke hequr disa prej farave. Farat duhen hequr duke përdorur doreza dhe duke shmangur kontaktin me sytë. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.